Kanceri i gjirit dhe i mitrës është i lidhur me anën amnore, të them, të gruas. Në të kaluarën kemi haruar t'i pyesim nënat se a janë të lodhura, a i mundon diçka. Iba, ti edhe lexon shumë mbi këtë sëmundje. Ke lexuar një diçka të bukur, ta quajmë kështu, që kanceri i gjirit dhe i qafës së mitrës ose i mitrës lidhet shumë me mamasinë. Apo jo? Diçka të ngjashme më ke thënë që... Po, Gjemi, lexoj shumë. Do me thënë, nuk zgjedh çka lexoj, kur është puna për kështu materiale të cilat janë studiuar, janë materiale të verifikuara, do me thënë, lexoj çdo gjë, po edhe kjo ishte një pjesë që mua më ra në sy që në këtë rast, kanceri i gjirit dhe i mitrës është i lidhur me anën amnore, të them, të gruas. Me thënë shqetësimet, pikëllimet që ka gruaja në bazë amnore. Gratë e kanë një periudhë prej vajzat kur bëhen gra, që e kemi diskutuar, një periudhë kur bëhen gra, do me thënë, është një përgjegjësi e gruas e cila nuk ka fund. Edhe ndonjëherë ne harrojmë t'i pyesim, në të kaluarën kemi haruar t'i pyesim nënat se a janë të lodhura, a i mundon diçka. Po edhe tani harrojmë t'a pyesim zonjën e shtëpisë se a është, do me thonë, e mërzitur, a ka diçka që mundon, ose ne si gra nuk i japim vetës një pauzë, ose një kohë kështu 100% vetës t'ja japim edhe. Pastaj, kur e shohim se jemi të stërlodhura, ose kur del diçka që jep alarm në trup, edhe ne fillojmë bëjmë analiza se ku ka qenë krejt ajo negativitet, të themi, ose ajo bar, ose ajo, edhe mund të themi edhe ndonjë pikëllim që e kemi, ku ka qenë, do me thënë, zanafilla e asaj që ka dhënë një alarm dikundi se mjaft është, duhet ta ndrojmë, do me thënë, mënyrën e jetesës. Mënyrën e jetesës. Atë që thonë edhe mjekët, më pak stres, të ushqehemi më mirë.